edhe tre dit në ndaj. Nga dita e ndajes, me 8 vite dështime, pa punësi, mjerim ekonomik, premtimet pambajtura, edhe 3 dit në ndajnë, nga 8 vite mjerim, në një nga zonat më të pasurat Shqipërisë e të Benzeut, në Perlën dhe Margaritarin, e jonit, u sot duhet këllonte si përmarja e lirë, që mbyll qepenat nga taksat e larta, ku sot duhet gëlonin provdhime dhe mrekullueshme të fermerëve blonjat që kalpen palajnë në treg, ku sot duhet kishim një nga flotat më të fuqishme dhe tregjet më të mëdha të peshkut për Shqipërinë dhe Ballkanin, por në fakt kemi vetëm ndryshkun e dështimit 8 vjeçar të Edi Ramës. E pra vëllezër dhe motra, 8 vite dështime, 8 vite në shpinë dhe në qafë të vlonjatëve, dhe tani ka guximi të afrohet përsëri e të kërkoj edhe 4 vite të tjera për të vazhduar me premtime dhe pambajtura, për të vazhduar me projektet të rendënës qetull dhe fesën e gënjeshtrave në shpinë. 110.000 shtëpi po për gati t'i shkatrojnë pas zgjedhjeve. E dhe gjuat me veshët tuaj, kërkon votën për t'i legalizuar, por nuk ka ndërmend t'i legalizoj, ka ndërmend t'i prish, si shprish i shtëpit asirit, mos t'i të shpërblej, jetën, djersën, mundin, e prinderve, e pive vlonjatë në migracion. Ky është Edi Rama i vërtet, premton për votën dhe të nesërmen, jo vetëm që nuk e zbaton premtimin, por ja kthen shpinën, ndërsa qytetarve i tregon forcën, brutalitetin, arrogancën e një pushteti të pa shpirt për Vlorën, të pa shpirt për shqiptarët dhe Shqipërinë. Por si që di mbar Vlora, si që di gjithë Shqipëria, orët e të keqes pëmbarojnë, e djela do t'jetë dita e fitores më të thellë dhe më të bukur, e pjesëmarrjes më të madhe, paqësore, dinjitoze, për të vendosur të vlonjatëve dhe të mbar shqiptarëve për t'i thënë i boll më, boll më 8 viteve shkatrim dhe autorit të këtij shkatrimi dhe për të hapur zemrat për ndryshimin duke votuar numrin. Cili numër? Cili numër? Po, Vlora do të votoj për ndryshimin.